Rikthehemi në studio, më në fund, në pjesën e fundit për këtë puntat, do të flasim për showbizin, do të flasim për të gjithë goditjet në nëmbrez që janë bërë nga artistët shqiptar, ku ka Kunja, ku ka Thashe Theme, pse po zgjeshe? Jo, goditjet në nëmbrez, shqyrë që janë figurative, nuk kanë ndodhur fizikisht këto goditje. Po ja do të kuptoni për çfarë po flet Arioni në këto momente, për çfarë goditje është. Do të kemi mundësi të flasim me Pamela Shjezin, moderatorin, përshëndetje. Pamela, përshëndetje. Edhe njohse shumë mirë zhvillimeve të botës së showbizit, Labinot Nimani gjithashtu gazetari është në lidhje të drejtë për drejtë me ne. Nuk i shpëtojnë as Labinotit çfarë ndodh me showbizin dhe yjet e tij. Po besoj goditjen në nëmbrez e kishe mbase për deklaratat e së fundmi të bëra nga Rezart Beleshnja. Çfarë ka ndodhur? Pamela. Mendohet se ajo goditje i drejtoi Selsanos. Po, ashtu është menduar dhe në fakt dhe unë atë mendova, duke pasur parasysh. Çfarë ka thënë Rezi për ata që se kanë ndjekur? Ka thënë konkretisht, ka thënë që është, do të thënë paka shumë ka thënë diçka që nuk të bën dëm, nuk e kam frikë, edhe është si gojtë e diga dhe është një person me emrin Sali, diçka e tillë. Atër, ka që figurative, sa ta sjerën pak më qartë, në një intervist është fokusuar tek një zhapik, që ka qenë, plethemi, pjesë e intervistës, dhe këti zhapiku i ka vënë emrin Sali, mos gabojmë, ka thënë kjo quhet Sali, dhe punon si, është prezentues, thot, në spektakl humori. Sali thot të lëpinj gjatë gjithë kohës, nuk të bën asgjë, vetëm flet të spionon, është si gruaj keqe. Këto janë gjitha fjalet e Rezit, të ku të kuptohemi. Kam punuar 17 vjet me Salin. Është e qartë. Kjo është deklarata e Rezit. Që është e qartë që? Që është drejtuar Selsanos, mendoj. Çfarë ka ndodhur sipas teje, një marrëdhënie? Çfarë ka ndodhur? Eksaktësisht nuk e di çfarë ka ndodhur, por mendoj që në fushën e medias, ashtu siç të gjithë që janë pjesë e medias e dinë, është një luftë ndoshta e ftohtë dhe jo gjithmonë e hapur. Mirë, ku ka shumë aktorë, siç është rasti i humorit, i spektakleve të humorit, mund të ketë edhe njerëz të cilët nuk shkojnë me njëri tjetrin. Nuk shkojnë me njëri tjetrin dhe kjo nuk është diçka që më habit, domethënë është diçka që është thënë, po themi është bërë në formë deklarate, por gjithmonë ka raste të tilla kur ne flasim. Është një e thënë e pa thënë ama. Po. Pra na i ka lënë ne, le të themi dopjo dyshin, kështu themi ne nga Vlora. Na i ka lënë ne, reagim, ta mendojmë se kush është. Që ta mbyllim këtë pjesë, reagim nga Selsano ka patur lidhur me këtë deklaratë apo jo? Me sa di unë jo. Jo, okay. Flasim pak për me Labinotin për Dafinën. Tashmë më duke se s'ka asnjë lloj pikpyetje, Dafina Zeqir dhe Kreshnik Gjergji janë në një lidhje apo jo? Është konfirmuar nga vetë ata, le ta themi. Po, realisht dyshja, Dafina edhe Kreshniku tani më kanë konfirmuar romancën e tyre, duke postuar edhe publikisht fotografinë në llogarinë zyrtare të këngëtares në Instagram. Nuk kam më dyshje se ata janë bashkë. A ndiqen në Instagram me njëri tjetrin? Ajo asë që diskutohet, vetëm Noizi nuk e ndjek më, nuk e di nëse e keni pare, ka ekur nga lista e ndjek në Instagram. Noizi nuk ndjek më Dafinën, po thua? Jo, Dafina ka eshur Noizi dhe më pas taj edhe Noizi atë. U, dhe më thënë mund të ketë diçka, mund të ketë ndodhur diçka me styre, po thua? Nuk e di eksaktësisht çfarë ka ndodhur me styre, vetëm e di se këto janë triat e fundit, ndërkaq i shpejt ka qenë, domethënë, edhe reagimi i Noizit se shumë shpejt e kanë hequr njëri tjetrin nga Instagrami. Por me qenë se Dafina ka një following list që përfshin mbi 1000 persona, atëherë të duhet të ketë diçka prapa kësaj, prapa këtij veprimi. Por për të fokusuar te çifti e dashuruara. Po pra, kanë publikuar një video të vogël duke u puthur, kështu që s'ka më dyshime. Po, gëzohem shumë, jam i lumtur shumë për Dafinën, ka kohë që nuk ka postuar statuse toksike ose diçka të tillë, po vjet qartë re se është e lumtur me këtë romancën e fundit dhe uroj të kurorëzohet me martesë e gjithë kjo dhe ja uroj me gjithë spirt. Do apo jo, Dafina bëhet në një farë forme dhe protagoniste në marrëdhënie të tjera, se po flasim këtu për marrëdhënien Sara, Ledri, Dafina. Po, në fakt, është Dafina, është emër i madh. Gjithmonë habit tek Dafina si këngëtare, është një këngëtare që nuk ka gjithmonë nevojë ta shesë jetën e saj private, sepse është një këngëtare e suksesshme dhe gjithmonë e shohim që preferon ta shfaqë jetën e saj romantike, na updaton me të gjitha lidhjet e saj të reja. Gjë e cila nuk para ndodhur së fundi me Sarën dhe ka pasur se un pam edhe titujt e portaleve që e ka thumbuar sërish. Po. Dhe sa më pëlqen ajo foto se është Marta Seluan topi. Shumë bukur. Okej. Unë në fakt kam pasur rastin të flas edhe një herë tjetër për vajzat, për mua janë përplasjet panevojshme, domethënë Sara dhe Ledri që kanë krijuar si një familje të thuash, Dafina nga ana tjetër që tregon hapur lidhjet e saj, nuk e kuptoj ç'i. Ky është postimi, ka postuar Drake, mos gabohem, këngëtarin e famshëm. E ka postuar Sara. Po. Dhe diçitura poshtë në anglisht thot
duke më bërë blok pasi më ke bërë diçka të keqe, në të vërtetë nuk më po më bllokon mua, por po bllokon veten. Në fakt është gjëja më e mirë që të kam parë të bësh. Dhe njerëzit mendojnë që ky është thumb për Dafinën? Po, është absolutisht është për Dafinën, por mendoj se është shumë e stërzgjatur kjo historia Sara Dafina. Po pse, pse do ishte thumb për Dafinën? E marr e bën thjesht për vëmendje mendoj unë. Po sepse ka thënë edhe tek më lër të flas tek intervista që kishte Sara. E ka folur shumë për raportin me Dafinën në mënyrë se si ajo e ka hequr nga mediat sociale. Ka njerëz që nuk kanë motrat në për rjetet sociale, nuk i bie që nuk i duan apo nuk kanë respekt, që nuk e di pse jepet kaq shumë fokus edhe në rjetet sociale. Në këtë botë rrosë është e rëndësishme parsorë ndjekja në edhe pse duhet kesh kujdes kë ndjek, kush të ndjek, po dhe kë ke në rrethin tënd se të marrin dhe burrin her pas here, Eriona. Qysh kujt e kanë marr burrin më? Po kujt e kanë marrë më Labinot? Ne që ishim por shumë e rënd. Por Carion, për kë ke fjalën? Po flas për Vesën. Ah, okay. A, për Vesën. Vesa është bërë kryetitull në të gjitha mediat rosi, kur më parë për shkak të pjesëmarrjes së saj në një reality show. Edhe unë me se, të më thënë, ajo ka elaboruar paka shumë historinë e traftisë së burit e saj një futbolist me emër. Flasim për Mërgin Berishën, apo jo? Po, po. Dhe në fakt, unë në këtë rast nuk e di sepse, po zgjedh t'i besoj instiktit tim, dhe intuitës time, dhe sepse rrallëherë zhgënjem nga kjo, dhe mendoj që të gjitha këto, duke qenë se ka qenë e gjithë familja e përfshirë me deklarata kundër Vesës njëkohësisht, dhe që të gjitha kanë ardhur që pasqyrjes së Vesës në reality show, dhe kur vëmendja ka qenë tek ajo dhe numri followersave është rritur dhe gjithçka tjetër ka shënuar ngritje, atëherë për mua nuk bëjnë sens, as deklaratat e ish-burrit, as të grua së ti të tanishme, me gjithë respektin që kam për ta, as deklaratat e exagjuruara të vëllajt të ti. Labi, thue thjesht, pra po përdoret për marketing? Po, në sytë e mi ashtë të mduket, se nuk ka rështet tjetër. Intervista ka dalur shumë ko para se Vesa të vinte në Kosovë, jo shumë ko, për të pakën... Okej, po në thelb është akuza e Vesës që shoqja Mikesha i ka marrë burin, pra në këtë rast e Dona Berisha. Po dhe me gjithë faktet që janë shfaqur ashtu del të jetë. Unë do presë shumë që Vesa të dalë nga aventura e saj televizive dhe t'i vëj pikën shumë pikpyetjeve të ngritura në publik kohëve të fundit, dhe ti shfaq të gjitha provat që ajo ka, sepse unë besoj, dhe e ti sigur që posedon provat të shumë ta. E kuptoj, gjithsesi Edona ka reaguar dhe thot, unë nuk e konsideroj shoqet ngushtë, dikë që e kam parë 2-3 herë, ne njemi se imi të dyja të Gjilanit, është pa mundur mos njemi se Kosova nuk është e Madhe, o shoqja ime e vërtet është dikush që të përkra, pra nuk imi shoqe. As shoqet e larta nuk tohën në ceremonit e dasma. Erona, dy detaje ishë në para kur do bënd të dasmën Vesa me Mërgimin, ishte ftesa e cila ishte dërguar vajzës në fjale, Donës, pra në momentin që ti ftohesh në dasmën, nuk beso që është njëri që këta kuar dy të rejër, dhe nuk e një fare, po, është një, janë një jatë, po edhe janë pra të tre, në të njëtin jatë, ku Vesa ka postuar me Mërgimin, kur e ka pasur atjerë partner, edhe është njëti që po martohet me vajzën. Unë e pash historin me thënë të drejten, edhe nuk është do një habi që të kenë kryuar në një marrëdhënie bashkë. Unë nuk jam në brëndësi të gjës, por nëse e Dona... Një gjës e sigur, i pëlqejmë bjondet. Po nëse e Dona dhe Mërgimi janë njohur bashkë, në momenti që ka qenë e lidur me Vesën, është shumë gjë e ullët, është shumë gjë shumtuar, është shumë gjë që mire bën Vesa që e tregon, dhe kjo pa tjetër që do të ambroj vetën do thot një femi që shku jemi 17 djerë, se ashtu kishe thënë se s'ka qëfar thot tjetër se është e turpsh me kjo gjë që Edona ka bërë, por... Nuk do arsyet e më absolutisht jo. Nëse e ka bërë gjithmonë, se nuk jemi në brëndësi se se cili do ambroj vetën e vetë, edhe Vesa dhe ajo... Që mos të ndajemi dhe të kemi marrëdhënie të mira me të gjithë, dhe në fakt të kështu duket se është sjellë Luizi, ka qenë pjesë e Dancing with the Stars në një performë duke hyrë në brëndësi të provave. Çfarë ka ndodhur? Po, i kanë kërkuar të bëjë një padjeshk. Po kjo padjeshk... Pamela mbase na e tregon. Padjeshk ka qëndronte me një dorë e cila në një fund shpinë duhet ngrinë të lartë dikë. Ishte pak të me të leje. Nga këto afrimitetet, po Luizi dihet me ato shakat e ti ka bërë si ku po i merë leje, do me thënë Kjarës që a mund të apreke tjerë tjerë. Duke i dhe në rëndësin e durë si që a jep të edhe në Big Brother, jemi mësuar tash. Se të duke ta normale, ku ti marri leje, gruas, nëse do ka fund shpinë, do me thënë që do veprimi Luizit. Yes, yes, a të duke ta normale të marri leje
Lenës dhe kap po ishte në si form batuta. Mua nuk më bëri përqeshur për shemë. Mm. Jo, mua më ka bërë shumë përqeshur edhe s'mu duk në një gjë që të bëja ishe madhe dhe shumë. Ja ti hapi dopinit Labi, po Labi, po. Unë mendoj se nuk është turp ta pyesësh gruën, sepse po bëhet fjalë për një pjesë intime, dhe pse jo, Kiara dhe Luiz janë çifti më i përfolur që prej daljes e ti nga Big Brother Vip Albania, kështu që sart dëgjojmë diçka për ta, shumë e bukur për të dëgjuar. Ai madje shijojmë shumë. Labi madje ai kishte shtuar që dhe në skenat e filmit nuk ishte që në fillim kur kishte pranuar propozimin i mirë informuar që kishte skena duke intime, le të themi, dhe me puthje, po, dhe po prap ka qenë Kiara e cila ja ka aprovuar. Po, Kiara po së tonë të drejta të aprovimit, si shduket. Po, vallaj, nëse e profesionist dhe e pjese e aktrimit ose e showbizit, të duhet edhe të kërcesh me i balerin. Ajo, në ideja është që këto gjëra shesin shumë, edhe si Luizi dhe Kiara e dijen. Ne si popull, shqyrë që kemi këto batuta të meremi, se në fakt kemi pak halë si vënd, që të merimi se tha Luizi, Kiara, ose gjërat e vogla, edhe së më duke taj që ashtë interesante, por shpar të bërë... Njerëzit janë kuriozë, janë idhujt e tyre, janë njerëzit që i ndjekin, i duan shumë skazë gjithë keqë, janë sekundat e fundit me Jorin, qëfar ka ndodhë, vazhdo në besojt këtë shumë kuriozitet dhe për të, për Jori Delin... Shqiptar 100% puro sangue, pra gjak shqiptari... E ke fjallën për Fred de la Palma? Po, e ka quar në kuzhin, me të ëmën. Po, Jori duket shumë e lumëtur, më duket si kur dhe, do më thënë, nga eksperienca e Big Brother, si kur, do më thënë... Jo, gjeti burë, unë besoj, kanë qënë të lidur, nuk e tja jam e informuar mirë, që kanë pasu një rmas dhe janë rikëthyër. Po, prapra, në e thashtë, se njohu nga Big Brother. Do më thënë, pati atë bumin e sajnë bas Big Brother, dhe me sa duket Fredi aty e kuptoj fix fare se sajnë mirë është Jori, kur i da gjithë Shqipëria atë... Vëllësht, atë lërsimin edhe u kujtua, këshu që po, unë Jorin e admiroj shumë si vajzë edhe duke nice. Shumë faleminderit, Labi, që ishe me ne. Nuk kemi më kohë, Labi, e di që të pëlqen Jori dhe ta komentosh, po nuk e kemi këtë kohë në dispozicion. Për te humorit, shumë faleminderit, Labi Notit. Faleminderit dhe Pamelës. Faleminderit dhe juve që na keni ndjekur, po ne rikthehemi nesër, ndërsa më pas është me një edicion informativ. Takojmë nesër.